në këtë edicion do të ndiqni. Ura improvizuar në rrugën Mithat Frashëri do të demolohet, pritet ndërtimi urës së re. Qytetarët ankohen për mos respektim të ligjit të duhanit në ambiente të mbyllura. Rreth 1400 fermer pritet të aplikojnë në thirrjen e shpallur për subvencione në sektorin e bujqësisë. Mirëmbrëma, po fillojmë me edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Për të kaluar në anën tjetër, banorët e rrugës Mithat Frashëri janë detyruar të improvizojnë një urë. Mirë po sipas tyre, kjo është një zgjidhje emergjente dhe komunarët duhet ta rregullojnë. Që një muaj, banorët e rrugës Mithat Frashëri kanë improvizuar një urë për të dalë në anën tjetër të rrugës. Donë se kanë parasysh rrezikun. Një nga banorët thotë që kanë më të lehtë qarkullimin për të arritur me kohë, qoftë në shkollë, qoftë në punë. Më të ka zëtë vërtetën që kjo lagja që është për përsi për tjene, onë në tepër, gjithë miti që si shkëne në shkollë, se është afer. Na kemi hek 3 mujë ditë për thamë kërë kanë për hek ta, kemi hek dimni se shi e borë, ta mëse të pite vajgjës, ishin të ndërtu gjatë dhe atje, në divizja të jetin që shënë qender. E të që më shumë të vetëm, të kanë afer se i qesin për një hej të mundajtë shtëp shkolljen. Banorët po presin intervenim sa më të shpejt, ndonë se thonë se kam parë që është duke u punuar në disa lagje më lartë. Komplet prishja o arë krenën kërë kanë pasru, që të lumi, se lumi krenë atjërët, kërë kanë hek ato mbetorinat, mblaja, i kanë prej lisat, atë e është tek edhe ura se është dashtë me kaluaj me kamion për mi bajnë materialin, për mi tërhek për i kruhit. Në qëtë tërhek, atë e ura në këllimet që s'kaj. Kanë thonë që e vëjmë e punojmë rana një kohë, për shumë 2 mujë, 3, a sezona këtë dimnit, aja shumë e kjartë që s'kanë mujtë mi punu për heri. Drejtori infrastrukturës Shkumbin Kastrati për mes një shkrese, tha se punimet janë duke u realizuar nga kompania VB Tofaj dhe pritet të përfundojnë në nëntor të këti vitje. Loti kontraktuar që është duke ekzekutuar kompania VB Tofaj do të përfundojnë në nëntor të këti viti, ura për të cilin pyetet do të demolohet dhe do të bëhet e re. Deri në regulimin e kësaj pjese, banorët do të vazhdojnë të qarkullojnë në këtë urë të improvizuar. Konsumimi i duhanit në ambientet të mbyllura edhe pasi është ndaluar në disa lokale nuk po respektohet. Kështu mendojnë disa nga qytetarët e intervistuar. Ata deklarojnë se ky ligj po gjen zbatim ku pas kohe, por jo gjatë gjithkohës. Me qëllim të mbrojtjes së shëndetit publik para ndalimit, vendjesimit dhe edukimit të shoqërisë mbi efektet e dëmshme të duhanit, gjatë vitit të shkuar qeveria Kosovës pati formuar këshillin ndërministror për kontroll të duhanit, por duket sigur ende nuk ka zbatueshmëri të plotë ky ligj. Disa nga qytetarët e intervistuar deklarojnë se kanë hasur shumë shpesh në konsumim të duhanit në ambiente të mbyllura. Mum ka befasuar që një kohë gjatë nuk e kanë vazhduar këtë. Këto dënime, këto masa se vërtet, jenë ka të e kalojnë. Mu bilim befasan kur në këtë kohë kanë fillu me hi familjar edhe shumë me fmi, e aty pijet duhoni pa ndalë. Ndo shtë ato tash dënimet nuk do më thonë që me qenë me njerë drakonike, po me shku pak shkallë ma shkallë, se ne shqiptarë të kemi dëshirë me njerë kapim me hazë. E mënde i largohemi, kështu që unë e shokë shumë të arsyshme. Qatar në fillim ma kishin frikë, tash në zdo lokal është të përdor duhoni. Po është ligjë shumë i mirë, nëse respektohet. Po nuk më pas disa rase që nuk po respektohet, ashtu si që duhet. Po mirë është po respektohet. Por ka edhe duhan pirës të cilët edhe për kundër që kanë dëshirë kafën të shoqërojnë me një cigare në lokal, prap janë të mendimi që duhet respektuar. Unë për veti që jëmë duhan pirës, kom dëshirë që edhe kur të unë e mi pi një kofë, mi pi me një cigare. Kështu që ma mërmene që është gabim që e ndalojnë. Ose ajo tjetër, dhe më dhënë edhe ajo është edhe dëmsh në pa tjetërin, se i mundet me thithë ma shumë se unë e tymin. Kështu që apet pajtojnë, dhe më dhënë, me vendimin që e kanë pru, pa mes mi pi të unë.
Blen të cekët se në Kosovë aktualisht janë 57 inspektor sanitar që merren me mbikëqyrjen e zbatimit të ligjit kundër duhanit. Pra mendohet se ka munges inspektorës që kontrollojnë zbatimin e ligjit kundër duhanit në Kosovë. Autoritetet kompetente mund të kenë shumë vështirësi në monitorimin dhe zbatimin efektiv të ligjit të duhanit. Problemi i qenve ndacak vazhdon të jetë shqetësim për banorët në çdo orë të ditës, por edhe në mbrëmje mund t'i shohësh në rrugë. Nga komuna pohojnë se ka prurje të qenve nga rajone të ndryshme, për çfarë është kërkuar edhe ndihma e policisë për identifikimin e atyre personave që sjellin qen nga jashtë. Shumë qytetarë kanë adresuar ankesa në redaksin tonë të cilët kanë shprehur shqetësimin e tyre në lidhje me qenë të ndacak. Sipas tyre, ka prurje të qenve nga rajone të ndryshme të cilët janë kthyer në rrezik permanent për qytetarët. E këtë e ka pohuar edhe menaxherja e kontratës për trajtimin e qenve ndacak, Albana Hana Bakolli. Kësi herë ka ndodhur një problem tjetër për shkak se vinë grupe të reja të qenve nga rajone të ndryshme. Operatori ekonomik i cili i trajton qendën ndacak, gjithmonë del në teren me kërkesën tonë, ku kemi kërkesat të vazhdueshme nga qytetarët për trajtimin e tyre, i trajton, i kastron, dhe vinë raportet me foto, dalim edhe në teren, do më thonë, zyrtarët e shërbimeve publike zakonisht dalin në teren, se dalja në teren për trajtimin e qenëve ndacak bëhet vikendeve në mëngjes, prej orës 5, po trajtohen edhe në raste emergjente kur kërkojnë prej qytetarëve gjatë ditëve të javës. Ajo tha se kontrata për trajtimin e qenve është aktive dhe me njëherë pas përfundimit pritet të lidhet tjetra. Gjithashtu tha se ka kërkuar bashkëpunim nga policia rajonale Gjakovës për verifikimin e kamerave të sigurisë në mënyrë që të gjenden personat që po i sjellin qent në qytet. Kam kërkuar bashkëpunim me policinë e Kosovës për verifikimin e kamerave dhe patrullimin. Këta qenë zakonisht hudhen në hyrje dhe dalje të komunës, ku fotot që na kanë ardhur në rrugën Bujaroka të re dhe në rrugën e re për Prizren. Ata vinë natën dhe kemi kërku bashkëpunim nga policia. Policia ende s'ka këtë përgjegje dhe besojmë në bashkëpunimin e tyre se gjithmonë kemi pas bashkëpunim me policinë për verifikimin e personave të papërgjegjshëm që nga rajonet tjera vinë qenë të ndacak. Qytetarët që ne intervistuam thanë se ndihen të rrezikuar çdo ditë nga qenë e ndacak. Ajo rrezik është, i herë për të moshumit, dalin e rrinë për parqe, rrinë për vende me pushuve me dal, edhe në zonë sa që ashtu, mija dalin që ashtu, është për zotën në nukon në regullë kjo. Po duhet me morë mosa, ose shteti, ose dishka me po, për me ta duhet me po. Mi avë gjithë i strehim, si jenë bo shumë. Qenë, s'kanë fejnë, njështë jenë pa dërgjës. E mba në qenën, atre e hupë, a gjëna. Gjëna, më vetë njëmë Gjermonie i shos, që atë i mojnë që shtu. Jo, me i maldretuve, me i lëshuve. So kak, a i kutë lodhet, mundet me ngronë të thmin, të madhin, besa plakin, plakën. Kjo rëziki, me i madhi. Po, në përpark shumë, s'ka bova ki halja me më lëshu, ja. Propozu pak mi pastru, më smilon më shtu, e dyta pak mi trajtu dhe mi mordi dikun mi u shy ka pak e mese, orë zhjuna. Ki për shemull tek parki i madhës Gecës, janë përmi 20 qanë, edhe aty kalohen fëmi për më shku në shkollë, plesh për më shku në dëgoj e sen, edhe janë të rrezikuar për jetë. Si pas Hana Bakallit, në vazhdimësi është krijuar edhe konflikt nga grupet të ndryshme adhuruesisht të qenëve ndacak dhe qytetarëve që ndihen të rrezikuar. Andaj edhe puna rreth trajtimit të tyre është të jetë ndjeshme. Disa shtylla elektrike në paralagjen Brekoc për shkak të vjetërsisë së tyre po shihen rrezik për qytetarët. Të njëjtit kërkojnë nga KEC që të largohen, sepse shtyllat janë shumë të lakuara dhe mund të paraqesin rrezik për kalimtarët. Disa shtylla elektrike në rrugën Martirë të Kombit në paralagjen Brekoc janë në gjendje asfakt të mirë. Pamjet e regjistruar nga ekipi syrit sot pasqyrojnë shtylla të kalbër dhe të lakuara. Qytetarët thonë se disa herë kanë kërkuar nga KEC që t'ju rregullojnë shtyllat, por ende nuk kanë siguruar një përgjigje zyrtare për këtë problematik. Ka çështje para lufte këtu janë çështu, çështu ki ard, as i ka marrë parasysh, domethënë dy janë çtu edhe një çtu, krejt
normal, kjo është desh keki me zgjedh këtë problem, si ka ramas. Qytetarët janë shkuet, lagje sekrete, se ka marrë kush për asysh këtë punë. Të rrezikuar për këtë situat janë edhe kalimtarët që e frekuentojnë këtë zonë. Kur të kafrinë frymë e madhe, mund me ranë tokë, me rrezikue fëmijën, familjen e këtë qëtë lagje. Ndërsa Kec në lidhe me këtë problematik përmes telefonit ka deklaruar se Kec i ka ofruar komunës së Gjakovës zgjidhje të përkohshme, mirëpo këta të fundit janë në proces të zgjerimit të rrugës dhe është e pamundur të sanohet kjo situatë. Ankthi, stresi, bullizmi janë vetëm disa nga arsyet që i detyrojnë zënësit e shkollave të drejtohen te psikologët në shkollë. Psikologe Bardha Kurasani Rizvanulli thotë se nëzënësit tani nuk hezitojnë të flasin me psikologun, për janë të gatshëm të ndajnë shumë shqetësime me të. Psikologët e shkollave ndihmojnë në krijimin e shkollave të sigurta dhe ambienteve pozitive të cilat përmirësojnë të mësuarit dhe sjelljen e nxënësve. Tash 2 vite në shkollat e mesme të komunës së Gjakovës, psikologët janë të pranishëm për të ndihmuar nxënësit. Psikologja Bardha Kurhasani Rizvanulli, e cila është psikologe në njërën nga shkollat e mesme të komunës së Gjakovës, thotë se nxënësit përveç bullizmit kërkojnë ndihmën e psikologut edhe kur ballafaqohen me ankth e stresa të ndryshme. Këto kryesisht vijnë për shkak se nuk ndihen kuptuar. Shpesh mungon një vesh dikush që i kupton edhe i dëgjon problematikat të tyre ose si e kemi na zakon në kulturën tonë që ti kisha hallet të tuja, problemet të tuja dhe nuk i marrin, pra ato janë problemet që ata i kanë të moshës, domethënë të jetës tonë. Pastaj shpesh ndodh që më pas edhe mendime të ndryshme negative, overthinking ose mbi mendime të mbivendosura që quhet në mënyrë në gjuhën shqipe. Këto janë kryesisht problematikat, pastaj ankthi, të marrë parasysh dinamikën aty në ditore, u gjumin jo të mirë, konsumimin pijeve energjike, konsumimi i kafes. Si pas psikologës Kurhasani Rizvanulli, nxënësit nuk hezitojnë të drejtohen psikologut as pak. 95% rase mund të më thonë që ata vinë vetë, pa rekomandim ose pa kërkesën time. Psikologu shkullor fokusohet në promovimin dhe zhvillimin mendore fizik të nxënësve, si dhe në ndihmën dhe mbështetjen që jep për rritjen e cilësisë së procesit së mësimdhënies dhe mësimdhënies. Thirrja për subvenciona në bujqësi është hapur dhe bazuar në kriteret e konkursit fermerët mund të aplikojnë. Nga drejtoria bujqësisë në Gjakov bëjnë të ditur se kësaj radhe ka rritje të subvencionimit për kafshët e mëdha, ndërkaq thirrja do të qëndrojë e hapur deri më 12 prill. Po vazhdon të jeti hapur për aplikim programi për pagesa direkte subvencione për vitin 2024 nga Ministria Bujqësis, Pyltaris dhe Zhvillimit Rural. Subvencionimi për lopë qumështore është nga 90 euro për krerë. Është rritur këtë vit për kraja për kafshët e imta nga 25 euro në 30 euro për krerë, konkretisht për dhitë. Gjithashtu, dy fishimi për krajes është për kafshët e mëdha nga 90 euro sa ka qenë në 180 euro për krerë. Ndërkaq, interesimi i fermerëve është rritur dukshëm nga viti në vit, kështu pohon edhe drejtori i bujqësisë në Gjakov, Gani Hajdari. Është interesimi i fermerëve që të aplikojnë në të mbjellrat e tyre, në breqetet e tyre, për subvencionim. Në sektorin e bujqësisë gjithmonë kemi rritje të hapat vegjel, po të sigurt. Është shumë normale që gjithmonë këtë kemi rritje të subvencionimit, kemi edhe rritje të prodhuesve fermer. Bletari Halit Hajdari tha se subvencionimi për blet është jo shumë i madh, por prapë se prapë është në ndihmës për të. I kam 50 koshere blet, po du në pak e shumë më ardhe me apliku për më në animu, dishka pak më tepër, po me gjithë se pak janë, 20 euro, po 10 euro, vësa për në jopin, po pak janë. Kënë shpenzimit njaht mira, po du të mi majt, po du të edhe dalin, as dalin, gjithë dimnin mundohesh, del, pranë verë, zdijet ato që shkën, se blet, as i blet, mua din, që zdi kush. Dhe kjo është një e vogël, po bollo, për njeve, apet për në del, gjithka për mi blet që to i lasin, që to se në shka i kemi shka duhet, për blet mi majtë edhe mi rritë numërë.
Thirrja do të zhëndrojë hapur deri më 12 prill në orën 16. Vitin e kaluar nga Komuna Gjakovës janë subvencionuar rreth 1400 fermer me pagesa direkte. Numër prafërsisht i njëjtë pritet të jetë edhe këtë vit, tha Hajdari. Grupi i fëmijëve të cilët përfaqësojnë Asamblenë e Fëmijëve në Gjakovë kanë mbajtur takimin e parë për këtë vit, organizuar nga Syri Visioni dhe Save the Children. Të pranishmit janë njoftuar për shumë plane dhe projekte të cilat synojnë të ndihmojnë fëmijët në të drejtën e tyre të garantuar ligjërisht. Është mbajtur takim i rregullt i Asamblesë Komunale të Fëmijëve në Gjakovë. Organizata Syri Visionit bashkë me Save the Children bajnë takime të tilla shpesh dhe ky është i pari për këtë vit. Ne Syri Visionit në partneritet me Save the Children domethënë punojmë tash sa vite në programet për qeverisjen dhe monitorimin dhe mbrojtjen e fëmijëve. Edhe ky takim sot është për me fillu një vit të mbar, edhe mi a prezentu fëmijëve planin një vjeçar që kemi nisi organizat dhe planin e ekipit për të drejtat e fëmijëve në nivel komunal që është i formuar tash në komunën në Gjakovës dhe që është aprovu nga kuvendi komunali Gjakovës, si dhe planin e fëmijëve, të më thonë asamblejës, me pas e si të koordinohemi që gjatë vitit të nashkaj një vitin bërë. Alisa Kudraj, kryetare Asamblejës Komunale të Fëmijëve të Gjakovës, tregoj sa të rëndësishme janë këto takime dhe për punën e vazhdueshme, që si këshille bëjnë në përmirësimin e të drejtave të fëmijëve. Ne si asamblejë mundohemi gjithmonë që të punojmë drejt të drejtave të fëmijëve, edhe kësë trajtimi në shkolla, në shoqëri dhe gjithandej mundohemi që t'i bëjmë kundër edhe t'jemi gjithë barabartë. Sa ndihmojnë ndrejtimet të tjera? Normalisht që na ndihmojnë shumë, duke qenë se ne fundjavë jemi fëmijë edhe nuk kemi shumë eksperiencë, por për që këto trajnime na ndihmojnë që të bëhemi më të shkatë edhe të ndihmojmë gjithë fëmijët në nevojë. Asambleja Komunale e Fëmijëve është mekanizmi më i lartë i fëmijëve në nivel komunal. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier, ka kërkuar ndryshimin e mënyrës së zbatimit të rregullore së BÇK-s, ku ndalohet përdorimi i dinarit serb. Ai pas takimit me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi, tha se ka parë shenjë pozitive nga takimi që krye negociatorët e Kosovës dhe Serbisë kanë pasur të martën në Bruxelles. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier, ka kërkuar ndryshimin e mënyrës së zbatimit të rregullore të BÇK-s, ku ndalohet përdorimi i dinarit serb. Përpjekjet tona janë të bisedojmë se si mund të vazhdojmë të inkurajojmë lëvizjen pozitive dhe qëndrimin e Shteteve të Bashkuara mbetet shumë i qartë për këtë. Ne respektojmë autoritetin e Bankës Qendrore të Kosovës, e kuptojmë se ajo ka përgjegjësi të qeverisë dhe të përcaktoj politikën e monitorimit për të gjithë territorin e Republikës së Kosovës. Këto bëhet fjalë për dinarin, por për mënyrën se si rregulloreja e Bankës Qendrore është zbatuar, por ne jemi të shqetësuar se mënyra në të cilën zbatohet, siç foli kolegu im Escobar javën e kaluar, ne jemi të shqetësuar për mënyrën se si zbatohet, mund të prek popullatat e cenueshme në veçanti, por jo vetëm kufizuar në komunitetin serb të Kosovës. Ne mendojmë se është e rëndësishme të ndryshohet mënyra e zbatimit të tij për të adresuar këto shqetësime dhe bisedat tona për këtë vazhdojnë. Është mirë të shohësh se ka mundësi edhe për Kosovën dhe për Serbinë që të japin disa mendime se si mund të bëhet kjo me takime vijuese javën e ardhshme nën autoritetin nën përgjithësinë e Lajçak. Ai shtoi se Bislimi nuk i ka treguar propozimet e Kosovës për çështjen e dinarit, pasi ka thënë se qeveria po punon në to derisa është shprehur optimist edhe për takimin e paralajmëruar për javën e ardhshme. Nuk më ka propozuar, nuk më ka dhënë propozime konkrete. Mendoj se qeveria ende po punon për to dhe thotë siç është e përshtatshme. Doja të ndaja pikpamjet tona të cilat i kam bërë vazhdimisht sepse ne duam të jemi konstruktiv në këtë proces, por mendojmë se është një çështje shumë e rëndësishme për të trajtuar.
Si pas ti, populli Kosovës nuk duhet të shqetësohet për kërcënimet ndryshme nda integritetit teritorial apo të siguris, pasi NATO-ja me prezencën e saj ushtarake në Kosovë është e përgatitur dhe e gatshme për çfarëdo situate. Shtetet e bashkuara kanë qëndruar fort pranë popullit të Kosovës për shumë vite dhe veçanërisht në mënyrë indirekte. Si përgjigje ndaj çdo kërcënimi ndaj integritetit territorial apo sigurisë së Kosovës që mbetet kështu. Kosova ka përfitimin e një misioni të madh të NATO-s këtu, që është unik në rajon dhe ka garanci të mëdha sigurie që lidhen me praninë e një force të NATO-s. Forca e NATO-s, që përfshin disa qindra ushtarë amerikan që qëndrojnë me aleatët e NATO-s për të garantuar lirinë e lëvizjes mjedisit të sigurt, dhe të qetë dhe është një parandalues i plot për çdo lloj sulmi për të cilin njerëzit shqetësohen. Mund të them vetëm se përkushtimi ynë për sigurinë e Kosovës, garancitë e sigurisë që kanë dhënë Shtetet e Bashkuara, mbeten po aq të forta sa kanë qenë ndonjëherë. Dhe ne nuk humbim gjumin natën duke u shqetësuar për atë kërcënim, sepse ne besojmë se NATO është e përgatitur dhe e gatshme. Dhe nuk mendoj se populli i Kosovës duhet të humbas gjumin për këtë, sepse alianca ushtarake më e suksesshme në histori ka një prani shumë të fuqishme këtu e gatshme për të bërë të nevojshme. Ready to do the necessary. Sa i përket deklaratave të ambasadorit të SBA-s në Serbi, Christopher Hill, që tha se Serbia është më afër NATO se Kosova, ambasadori amerikan Hovinër tha se dëshiron të kundërshtoj të gjithë ata që bëjnë krahasime. Ai tha se çdo vend duhet të jetë i lirë për zgjedhjet e veta, për aleancat dhe organizatat që i përket derisa theksoi se duan të shohin të ardhmen e Kosovës në NATO. Europa duket se po përgatitet për urgjencat që mund të vinë nga sulmet e ndryshme kimike, biologjike apo nukleare, përderisa pjesë e planit të masave është edhe Shqipëria. Urgjenca kombëtare pritet të kryej demonstrime për pajisjet mbrojtëse për urgjencat e veçanta kimike, biologjike dhe nukleare. Pas mosimave që na dha pandemia COVID-19, Europa duket se po përgatitet për urgjencat që mund të vinë nga sulmet e ndryshme kimike, biologjike apo nukleare. Pjesë e planit të masave është edhe Shqipëria. 220.000 euro ka financuar Bashkimi Evropian për pajisjen urgjencës kombëtare me veshje dhe materiale speciale në rast të ndërhyrjeve për çdo urgjencë që mund të shkaktohet nga incidentet kimike, biologjike apo nukleare. Skënder Brataj, drejtori i urgjencës kombëtare në Shqipëri, thot se punojësit e shëndotësisë duhet të jenë të përgatitur për çdo situatë. Brata i kujton 8 marsin e vitit 2020, kur në Shqipëri u identifikua rasti i parë me COVID-19. Kreu i urgjencës zbulon se sa të trembur dhe të papërgatitur ishin punojësit e urgjencës të cilët do kryenin transportin e pacientit zero. Përfaqësues të projektit mbështetës të Bashkimit Evropian, kryen trajnime me punojës të urgjencës së Tiranës, të spitaleve rajonale, por edhe të shërbimit zjarfikës. Ndërsa në ditët novim, urgjenca kombëtare pritet të kryej demonstrime për pajisjet mbrojtëse për urgjencat e veçanta kimike, biologjike dhe nukleare. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Dita sot më është karakterizuar nga moti i vranët e ku pas kohë me diell, me temperaturë cila ka lëvizur nga 2 deri në 12 gradë Celsius. 3 deri në 16 gradë Celsius parashihen vlerat e temperaturës për ditën e ardhme, karakterizuar nga moti i vranët e pjesërisht me diell. Moti i ngjajshëm parashihet edhe gjatë së premtës, me temperaturë cila do lëviz nga 4 deri në 12 gradë Celsius. 3-15 gradë Celsius parashihen vlerat e temperaturave për të shtunën, karakterizuar nga moti i vranët e ku pas kohë me diell. Moti i ngjajshëm parashihet edhe gjatë ditës së diel, karakterizuar nga temperaturë 7-17 gradë Celsius. Sa i përket javës ardhshme, hona parashihet të karakterizohet nga moti i ligë me rreshje shiu, ndërka temperatura do lëviz nga 4-12 gradë Celsius. Moti i ngjajshëm parashihet edhe për të martën me temperaturë 4-9 gradë Celsius. Për fund të ndjekim kryetituit e këtij edicioni.
Ura improvizuar në rrugën Mithat Frashëri do të demolohet, pritet ndërtimi urës së re. Qytetarët ankohen për mos respektim të ligjit të duhanit në ambiente të mbyllura. Rreth 1400 fermer pritet të aplikojnë në thirrjen e shpallur për subvencione në sektorin e bujqësisë. Këtu marr fund ky edicion qendror i lajmeve, ndërkohë vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri si dhe rrjetet tona sociale. Mirupafshim.